Çikë e mirë, familje shumë e mirë. E, jena të dalë. E tash? Tash bo, na jena besatu, na e kena dhonë fjalën njëni tjetrit. E, më ka hi n'menje që një që mëse qëta. Po bre djalë jem, po. Po, shka je gut aq shpejt? Shka je besatu aq shpejt me ta? Me bo, as jam gut. Pa e njoft, pa e njoft thellë atë familje. A e njeh mirë ti atë, atë rob që po do me dhonë? Vallai po, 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 ka gjë një kohë. More, ti e njeh, në pame, në figurë, po a ja njeh fijet krejt. Dhe po fijet krejt nuk ja njoh, po njeri i mirë shihet edhe në pamje të parë. Vallahi mor djali jem, shihet.